Një pjesë e banorëve në lagjen e Dobraqit të njësisë administrative Rethina sa herë ka rreshje shiu qëndrojnë deri në 10 orë pa energji elektrike. Kryetari i zonës së Dobraqit Dritan Alia thotë se banorët janë detyruar të investojnë vetë disa herë në riparimin e rrjetit elektrik. Në rreshje shiut, në furtuna, në probleme, fjaltu më tepër janë problemet, janë nuk man rrjeti, është problem se janë më tepër po dritë. Pas rastit si kanë ndajt me fjallë kora, furtuna me fjallë edhe me orë, kanë ndajt edhe 5-6 orë, 10 orë, por janë investime private, nuk janë investime të shtetit. Këtë për komuniteti është shumë i shqetësum që të ndekur dhe me bu shteti dorë. Investimi në rrjetin elektrik është i domosdoshëm, thot kryetari zonës Dritan Alia. 100% me ndërhyrje fjalë se janë me fjalë derisa dritat paguhen, janë detyruar me fjalë kërkojnë prej shtetit me fjalë me kanë një rrjet normal, se mes me fik dritat, mes me kanë probleme me pas problematika. Ndërprerja e vazhdueshme e energjisë elektrike është kthyer në një shqetësim për banorët në lagjën Dobraq të njësisë administrative Rethina. Pavarësisht kërkesave të bëra ndër vite, situata vjen të jetë e njëjtë.